Haydi. Opa, haydi çekimi sor. Sen bilen dere. Bak bu pay numara mı? Di çara pay. Yavaş et mezme. Un, gut, na bloku, dvik tu, mestyre. Bele bele. Boy ne çelgunya. Mas bertit mua. Nuk më frikson mua këtu. Me gjon ti apo jo? Hajde se do mësosh, do që thosh, avash. Çe çan, çe di Amerikën? Ti e di që dëgjon njerëzit që thonë që në Amerikë është para ja çesit? Amerika do bëjë të çuba. E kjo është Amerika. Je me banan. Me këto banalitete, dhe mbi të gjitha dhe je edhe mashtrus. Unë mashtrus. Për kokë të fëmijëve të atyre që kam atje, që unë nuk mashtroj, nuk e kam të vesë. Pa se në fëmijë. Pa. Kam e në fëmijë, po të thashme që unë kam qenë i martuarë njëre. O, eh? Mami. O, ta mami. Sarova? Ku kam arru në kuva? Dëgjoj, qetësohu një. Qetësohu po të themë. Qetësohu se Amerika do bëtë të thashë. Do punë, nuk do këshu puta leqe. Do, avash, do qetësohesh. Do rrugullohesh, do ta përshtatë dhe Amerikën e do jetosh si njëri. Kur më takove në Tiranë, nuk mi tregove të gjitha këto. Dhe hajde dhe do knaqesh sepse do shikosh një vënd jashtëzakonisht të bukur. Dhe unë që të besova. Po tash më fal se çfarë të që më takove në Tiranë. Tashi, unë të propozova për martesë apo më propozove ti për martesë? Ha? Më thua edhe në ato që i ka burrat me zor? Po ti me zor e me zor. Se unë kisha ardhur nga Amerika, vajta dhe spital se kisha mama në smurë, kisha ndajtur të natën dhe spital, thashtë të danjer nga bloku, të pje dhe unë një kafe si të tjerë, se kisha dëgjuar për blokne. Pa. Pa. E pa pa, po ti ishe me ca djema, tje pa nga liqe, po qeshqe. Po sigurisht, ha? Të blok isha. Une, ula në të valin tjetër, ha? Po flis një për byrazere, dhe po flis një anglisht, po i thosha byrazere që kishu ma maja, ti sa dhe gjove anglisht, i le ata dhe op kërceve të tavolin time. Pa pjetur fare. I dashur. Unë kam me rak shumë me njerëzit që vinë nga ja shtetet më përqenë shumë. Po për të përqenë, po ule atje pa më pjotër mua edhe më the, sa të bukuri ke sytë. Atje unë mbusha më rënica se s'kisha në njërë në i vartë të këtim. Se kompliment të bëra, si ku që të fashë, ama. Pas të ku të kam gënjuar unë këtu që plafë. Qarë do njerë këtu që s'pa këtë pajtë? Qarë do? Unë? Unë dua mami, dua babi, dua dhe një shoqën time të pi kafe se u që mënda më ku, u që mënda, me to! Po unë jam në vistë me të mirave këtu jeme qupë, delën e ke, lopën e ke, dhinë e ke, makinën e ke, para ke, qfar ke, do mami dhe babi këtu, nuk ta sjen dotë. Nuk i sjen dotë. Nuk i sjen dotë. Se ke para. Nuk i sjen dotë, po minë, delën atje atë bëj, bëj punën. Bëjtë me qërmenë kjo. Mirë me dashur. Po që ti për ju këtiva? Mile po të them! Po shimë da vjenë! Ma! Po ki nuk pas gaz! Nuk pas gaz qumësht! Me njerë! Ashtu, avash, kërkoj nga i, qikje dhe mile! Edhe si ti sjedhu në këta prindrë të tine? Ma mirë, vazhdo mile! Po sjedhe, mos sjedhe e ditë, si ti sjedhe! Aaaa! Unë para kam, ashtu kam! Po kina për i kakardhia, ma! A ma më vazhdo të ashtu mile atë! Nuk ka qumësht! Qërë tema? Nuk po del qumësh. S'po del qumësh? Po ti se se kema e një mirë se nxjera një djerë. Djerë, si do mi sjetë shkëta pindrë më thuaj edhe folje? Unë do mami dhe babin, do nuk e ka përdo të kësaj. Ma po si do ti sjetë shkëta pindrë se ne nuk e dimë. Para kam unë, pia, meri dhe sili. Si do? E di qarë? Nëse ti nuk i sjetë, unë do ti sjetë vete dhe di si? Hajde të djelë për kafe me bëndi dhe jori do të shikosh se si do të sjetë mami dhe babin. Ka që e forë kipje? Mirë, mila të djelë. Nuk duha. Mila djelë po të temë. Duha. Po mila me djelë. E ba, ka që umësha pa jo? Ja. Vua! Po ti po mjelë dash në me? Po dash në mjelë me? Ka dash i qumësh?
E di kur do ta sjellësh mamin e babin ti, he? Kur? Kur të nxjerrësh qumësh nga dashi. Albania, portali më i sigurt, më i besuar, më i malli për të gjithë shqiptarët. Me qindra mijëra vizitorë çdo ditë, krijuar që nga viti 2006, çdo herë në shërbimin tuaj. Postoni falas 123albania.com. 123 Albania, vendi juaj i preferuar.